Në Durrës është zhvilluar pas ditën e së dielës një marshim protest ku kanë marrë pjesë 10 qytetar, vajza, gra, familjar, por edhe shumë të rinj. Me pankarta në duar dhe me thirrjen mos e shtrago, protestuesit kanë kërkuar, si thuhet, ndal abuzimit seksual ndaj të miturve dhe veçanërisht ndaj vajzave. Një marshim ndaj një kauze që çdo person e prek, çdo familje. Kauza është fakti ku një 15 vjeçare është përdhunuar në mënyrë shumë brutale në mirëditë. Dhe ne duhet të turpërojmë përdhunuesin dhe jo viktimën, sikur një vajzë tjetër përdhunuar do jenë gjithë gratë. Duhet të ndalojmë këto mostra për të demaskuar dhe për të shpëtuar një herë mirë nga ky fenomen. Ne jemi vajza dhe vetëm takat e larta duhet na vrasin. Nuk tregohet burrëria me femra. Ata kanë marshuar nga sheshi Liria për të vijuar në bulevard dhe për të përfunduar ecjen tek tora veneciane. Ti nuk je fajtore! Mos ma vrit fëmirin, denonco, jo është jo, unë të besoj nuk është faji yt, ishin vetëm disa nga pankartat që mbanin në duar protestuesit. Duke marrë shkas nga ngjarja e rëndë që ndodhi në Mirdi disa ditë më parë, ndaj një 15 vjeçareje, pjesëmarrësit përcollën mesazhe kundër dhunës dhe abuzimit seksual, duke kërkuar dënim maksimal për abuzuesit. Ti nuk je!